Në prag të çeljes së festivalit të Gjirokastrës ka një shtim të fluksit të turistëve të huaj dhe vendas të cilët do të përcjellin dhe netët e festivalit për të njohur më nga afër me kulturën tonë popullore që vjen nga lashtësia dhe përcjellet nga brezi në brez. Në Kalar, rrësaj, por edhe në dyqanet e artizanëve në qafë të pazarit sot takuam shumë turistë që jetojnë me atmosferën e festivalit. Jam nga Suedia, është hera parë që vizitoj Gjirokastrën, është e bukur dhe plot histori. Kam dëgjuar që do të zhvillohet festivali i folklorit kombëtar në Kalan e Gjirokastrës. Jam shumë kurioze të shoh çfarë do të performohet aty. Jam nga Brazili dhe është hera ime e parë që vin në qytetin tuaj. Njerëzit këtu më pëlqejnë shumë dhe sidomos kështjella juaj. Pasi dhe më parë kam siguruar informacionet e duhura për qytetin dhe festivalin folklorik kombëtar që do të zhvillohet për 10 ditë. Do i ndjek me shumë kënaqësi dhe jam shumë kurioze të shoh të vjetrën shqiptare dhe traditën. Edhe për artizanët Gjirokastrit, ashtu si për hotelet, restorantet dhe bujtinat, ritmi i punës është shumë i madh, diktuar nga prania pjesëmarrësve në festival dhe admirusve të shumë të artit popullor që vijnë nga brenda dhe jashtë vendit. Unë nga përvoja, si banor i vjetër i këtij qyteti, mund të them se gjithmonë ne kemi përfituar nga ky event. Gana ekonomike të ardhura, domethënë në qytet, janë në rritje gjatë këtyre ditëve për të gjitha bizneset, mund të them. Festivali, përveç se një aktivitet i madh kulturor, është edhe një shans i madh për zhvillimin e turizmit në qytet dhe shtimin e të ardhurave për bizneset vendase.